Kryeministri i Kosovës Albin Kurti të jetën katakuar, ndihmë sekretarin e përgjithshëm për operacionet e NATO-s, Tomas Gofus, i cili ndodhet në një vizitë zyrtare në Kosovë. Nëpërmjet një postimi në platformën sociale Facebook, Kurti ka bërë të ditur se gjatë takimit ka potencuar se institucionet e sigurisë në vend kanë treguar maturi e përgatitjen e përballjen dhe zbrapsjen e sulmeve të Serbisë. Në bisedën tonë theksova se përkundër kërcënimeve të vazhdueshme dhe tentativave destabilizuese të Serbisë pro-ruse, Republika e Kosovës në 3 vitet e fundit ka njohur progresin më të madh ndonjëherë ekonomik dhe demokratik, ka shtuar ai. Ndër të tjera, Kurti ka thënë se Kosova mbetet e përkushtuar në ruajtjen e paqes dhe sigurisë në rajon, teksa e rrisin bashkëpunimin e ngushtë e të rregullt me njëri tjetrin. Sundimi i rendit i ligjit mbetën parsore, do të vijojmë parashtuar, të mbrojmë qytetarët e territorin sovranitetin dhe demokracinë, pavarësisht delirin, si dhe progresin e prosperitetin ton. Ndërkohë, Gofus, nëpërmjet një video mesazhi të jetën, potencoi se veprimet e papritura dhe pakoordinuara posaçërisht në veri të Kosovës mund të rrisin rrezik e dhunë, e cila më pastaj cënon sigurinë e të gjithë njerëzve në Kosovë dhe rrezikon trupat e KFOR-it.